Bashkia e Tiranës do të vijojë normalisht procedurat për të përzgjedhur personat që u takon të përfitojnë banesa apo kredi sociale. Më herët Enti Kombëtari i Banesave kërkoi pezullimin e këtij procesi për të nisur auditimin, sepse sipas Entit janë bërë abuzime në këtë përzgjedhje. Në kryetari i bashkisë Eno Bozdo liston disa arsye që kërkesa e Entit është e pabazuar ligjërisht. Së pari, Enti Kombëtari i Banesave nuk ka asnjë kompetencë për të pezulluar një procedurë të miratuar me vendim Këshillit të Ministrave. Së dyti, Prefekti është i vetmi institucion administrativ që verifikon ligjshmërinë e akteve të miratuara nga organet e qeverisjes vendore. Së treti, i vetmi institucion që auditon veprimtarinë ekonomike e financiare të institucioneve shtetërore të personave të tjerë juridik shtetëror është Kontrolli i Lartë i Shtetit. Së katërti, kërkesa e Entit Kombëtar të Banesave është shkelje drejtë për drejtë e konceptit të autonomisë vendore. Bozdo tha se është vetëm Këshilli i Ministrave ai që mund të bëjë pezullimin e këtij procesi. Por edhe në këtë rast, bashkia i kërkon qeverisë të vendosë në plan të parë qytetarët, jo interesat politike. Dua të bëj edhe një herë thirrje qeverisë shqiptare, të vënë në plan të parë interesat e qytetarëve dhe ta lërë Bashkinë e Tiranës jashtë këtij konflikti të sajuar politik. Por kjo situatë ka krijuar paqartësi tek aplikuesit në këtë program. Bashkia bën të ditur se procesi duhet të ecë normalisht, sepse ka 872 familje që kanë aplikuar për kredi të butë, ndërsa 1000 familje u janë bllokuar procedurat në bankë për të përfituar këtë subvencion.